është bërë me kërkesë të Komisionit për mbikëqyrje të financave publike, po ashtu me mbështetjen e deputatëve televizjes Vetëvendosje, antar të këtij komisioni. Ky raport është përfunduar dhe është publikuar nga ZKA në maj të vitit 2023, pra para 10 muajsh. Po ashtu, ky raport është votuar në Komisionin për mbikëqyrje të financave publike me 27 shkurt të këtij viti, që të vi si pikë e rregullt e rendit të ditës për të diskutuar në seancë plenare. Të nderuar deputet, i theksova këto dy çështje me qëllimin e vetëm për ta pyetur zonjën Bajrami se a ka qenë vërtet e nevojshme thirrja e kësaj seance dhe trajtimi kësaj pike të rendit të ditës me seancë jashtëzakonshme. Po e përsëris prap, ka 10 muaj që raporti është publik dhe nuk është thënë asnjë fjalë lidhur me të. Dhe tani po e trajtojmë seancë jashtëzakonshme, një raport i cili do të vinte gjithsesi në seancë të rregullt. Se kuptoj se ku është relevanca e kësaj seance dhe opozitëbërjes tuaj, në vend që të kemi seancë të rregullt ku i trajtojmë dhe i votojmë marrëveshjet ndërkombëtare, që po presim mbi një vit pa u votuar, ligjin dhe çështjet e tjera, ju e keni hallin të kauzat falso, që po mundoheni të ndërtoni e të cilat fatkeqësisht nuk po ju funksionojnë. Të nderuar deputet, po flasim sot për kontratat e negociuara, ose se që njëhen kontratat një burimore, kontratat këto të parapara në ligjin për prokurimin qetësi publik, e që qëllimisht po mundohet të keqë informohet opinioni publik, sikur se këto kontrata... Kërkova të respektohet fjala e deputetës ma herët, për qetësi edhe tash është e njëjta kërkesë. Parashihet mënyra dhe procedurat se kur një institucion mund të përdor këto procedura për të lidhur një marrëveshje. Dhe jemi duke folur për një leg që është miratuar vitin 2011. Për çdo vit, nga secili institucion, komunë, ndërmarrje publike janë përdorur këto procedura. Por të ndalemi tani tek raporti auditimit, në bazë të cilit është thirrur edhe kjo seancë nga opozita. Në faqen 5 të raportit theksohet se procedurat e prokurimit për kontratat bazë të secilave ministri i mjedisit, planifikimit hapësinor dhe infrastrukturës i kishte lidhur kontratat aneks janë zhvilluar në vitin 2018-2019. Pra të nderuar shtetar, bëhet fjalë për projekte që kanë filluar në qeverisjen e Panit. Edhe pse ishte e planifikuar që një projekt të përfundon të brenda 200 ditë shpune, në kontratë nuk kishin përkufizuar ditët kalendarike, brenda të cilave këto ditë pune do duhej të zhvilloheshin. Për arsye, këto projekte kanë zgjatur deri në 4 vite pa u finalizuar. Ndërsa në faqën 6 të të njëjtit raport, theksohet se shkaqet kryesore që e kanë sjellë këtë gjendje janë pranimi i projekteve jo adekuate nga hartuesit e projektit ose nga komunat, si dhe mos rishikimi i mjaftueshëm nga ana e ministrisë. Mungesa e elaborateve gjeomekanike dhe gjeodezike për projektet, kontratat për ndërtimin e rrugëve. Identifikimi jo i duhur i nevojave gjatë hartimit të projektit, si dhe ndryshimi i projekteve pas lidhjes së kontratës. Mos saktimi menaxherëve të përgjegjshëm dhe profesional në zbatimin e detyrave përkatëse të menaxherëve të kontratës. Mungesa e elaborateve gjeomekanike dhe gjeodezike ka bërë që Ministria të hasë në probleme gjatë zbatimit të kontratave, sepse pozicionet të caktuara në kontratë nuk janë përputhur me gjendje në teren. Matjet gjeodezike dhe elaboratet e shpronësimit duhet të bëhen me ku, si para kusht dhe pjesë përbërse e së cilit projekt kryesor të hartuar për ndërtimin e rrugëve. Gjë që nuk ka ndodhur, për kontrazi ka ndodhur e kundërta, kanë filluar projekte pas studim fizibiliteti e pas shpronësim, projekte të mangëta e jo adekuate, si nga hartuesit, ashtu edhe nga komunat. Në një fjalë jemi duke folur për projekte pa projekt, për hajnin dhe korrupsionin që e kanë bërë ata paranish, që është në vitin 2018-2019. Shkaktar për këtë gjendje, ku kontratat aneks nuk janë të mjaftueshme për të mbuluar të gjitha kostet e projekteve, është identifikimi jo i duhur i nevojave në fazën e projektimit, që rezulton pastaj me ndryshime substanciale në projekt pas kontraktimit. Si pasojë e kësaj, Ministria vazhdon të ballafaqohet me kostë të shtesë që të i kalojnë limitet e lejuara me ligjin e prokurimit publik dhe me projekcionet buxhetore. Të nderuar deputet, nëse e shikojmë numrin e kontratave një burimore dhe aneks kontratave që nga vitit 2008, atëherë mund ta kuptojmë se në vitin 2021 nuk ka pasur asnjë situatë jashtëzakonshme. Pasi përqindja e kontratave të negociuara në raport me të gjitha kontratat brenda vitit
duke përfshirë të gjitha institucionet, është 12%. Ndërsa nëse i shohim ndër vite, numri më i madh i kontratave të negociuara janë në vitin 2015, me 16%. Pra pikërisht në vitin kur Zonja Bajrami ka qenë ministre e tregtisë dhe Isa Mustafa ishte kryeministër. Ndërsa, nëse e krahasojmë vlerën e aneks kontratave të nënshkruara, përsëri nuk ka asgjë të jashtëzakonshme për vitin 2021. Pasi vetëm 3.2 milion euro, apo 0.75% është vlera e këtyre kontratave. Ndërsa numri më i madh është në vitin 2019 me 13 milion euro, apo 1.67%. Sipas një raporti të mëhershëm të auditimit, që e ka bërë zyra kombëtare auditimit, konstatohet se mesatarisht në vitet 2015-2017 kontratat e negociuara kanë qenë 13%. Pra përsëri në kohën kur LDK ka udhëhequr me vendin, numri i kontratave të negociuara ka qenë më i lartë sa i vitin 2021 për të cilin po flisni ju tani. Pra nëse dëshirojmë të zbulojmë arsyen e vërtetë dhe domosdoshmërinë në shkrimet të këtyre kontratave në vitin 2021, atëherë duhet të kthehemi pas në vitin 2019. Pasi siç e dim, kjo ishte vit zhgjellor në Kosovë, qeveria e Ponit e asaj kohe kishte nënshkruar kontrata në vlerë mbi 700 milion euro, e për cilësinë atyre kontratave që ishin bërë në atë kohë, po flet edhe ky raport i auditimit. Mos harrojmë se Ministria e Infrastrukturës ka trashëguar mbi 184 milion euro borxhe vetëm për shpronësime. Ka trashëguar projekte gjysmake, të keq projektuara dhe të ndërtuara dobet, si dhe keq menaxhim. Për këtë arsye, në fund dua të përgëzoj ministrin Alio, i cili ka vendosur rregull për projektet e reja, duke i projektuar dhe ndërtuar sipas standardeve dhe kërkesave ligjore, duke potencuar dy projektet e magistralës Mitrovicës dhe Podujevës, të cilat po përfundohen sipas standardeve pas shumë vitesh të filluara. Të nderuar deputet, të dashur shtetar, tani merri fillimin dhe përmbylljen me sukses të projekteve të qeverisë Kurti, do të njiheni me standardin dhe profesionalizmin, si dhe efikasitetin e kostove të projekteve të infrastrukturës. Ju faleminderit.